Në angazhuar që në moshë të re në strukturat e Partisë Demokratike dhe të Lidhjes Demokratike të Gruas, duke u votuar së fundmi si kryetare. Vinë nga një familje respektuar autoktone kurbinase, me kontribut të rëndësishëm në Partinë Demokratike prej 31 vitesh. Do të punoj për të kthyer Bashkinë Kurbin përsëri në shërbim qytetarëve kurbinas. U bëj thirrje qytetarëve kurbinas të marrin pjesë në procesin primareve për të treguar që populli vendos dhe populli zgjedh më të mirin.